Unë nuk e kam parë. Me çfarë shpulle? Asgjë. Asgjë, or, por, aty do falen ato prapë. Do falen njëri tjetrin. Si the shpulle? Në qoftë se në qoftë se janë njerëz. Pastaj në qoftë se Se po jo. E more e hapi. Po le ta jetë, le ta ketë, po, Hapi, e hapi krahu kështu. po nuk është njeri ai. Edhe arrit t'i thoshësh pak. Ai nuk mund të jetë njeri. Ai që qëllon gjithmonë është i humbur. Asnjëherë nuk është i fituar. A mund të ketë një lloj dakordësie me njëri tjetrin që do ta bëjmë këtë gjë, thonë? Po edhe ato që bëjnë për të fituar lek. Unë mendoj se ndoshta kjo ka qenë edhe për të ndodhur për të hequr vëmendjen e çeljes fushatës nga Partia Socialiste dhe Partia Për Demokratike. të rrequr vëmendjen Për të apo rrequr vëmendjen, po. Dhe mos kenë njerëzit interes tek Po kujt i politika. plasi se u rrafe ti me mua. Ja të zgjemi unë e ty tani, do vit na ndihmoj kush? Kush do godasi këtë? Do më godasësh ti mu pra, se unë nuk s'ma bën zemra të godas. Po unë po të godis që nuk isha këtu në këtë vend. Budallai të qëllon, i mençmi asnjëherë. Po, Trimi sot, kur nuk sot qëllon. Sot tregohen trima dhe mburren. Jo, ata ai që nuk është trim, aty nuk ka tregu trimini. Aty ka tregu domësi. Ajo është trimëria, apo jo? Trim është ai që di të falë. Tregon tolerancë dhe falje. Ai që di të falë, ai di që të rriqet, ai që nuk të rriqet, ai ka marru. Kur në mos me ty do me tjetrin do të haj. Kështu që Përshëndes, të gëzoni shëndet, jeni mirë. Nga e ti, djali? Unë nga Lushnja. Nga Ushnja dhe ti? Lushnja, e. Kam një tu pak kohë. Të përshëndes, të jeni mirë. Lushnjarët janë njerëz të butë. Po. Nuk e di si ndjen veten ti, po. Unë i njoh për njerëz të butë. Ashtu janë, ashtu E janë. përgjithshme. Ja, të marrë dhe këtë zotëri. Të përshëndes. Si jeni? E pat këtë gjestin e këtij Jozi. Sono italiano. A mos ja fut kohë, po. Po ç'a nale italiano, po.